Erdhe këtu të flasësh si ato po thashethemet jo, e lagjeve. Ti po flet si ato edhe me mallkimet si ato plakat e Ja, ma ja. Ato magjistarët e këtij. Ti je, ti je i zi kokë tonë. Aha. Ti je shpirtlik. Ashtu. Që mundohesh me ja bë atë gjë asaj. Shpirtlik se e fala. Që të ka net, për çfarë fal? Kurse ti që vjen këtu dhe i thua vazhdo, vazhdo rrugën tënde. Se të pash që të pengoj vazhdo rrugën tënde. Ti. Ti, pse e fale? Për çfarë e fale? Për çfarë e fale? Për interesat tuaja, që të do. Cilat interesa? Për interesat tuaja. Cilat interesa? Por e ti. Ha. Mos ti ishte ajo. Çfarë je ti mo që duhet përgjigjem unë pse e fala? Çfarë je ti mo? Ti je vetëm gjumë. Çfarë je ti këtu mo? Ti je vetëm gjumë. Jo, jo, unë vi të zgjoj ty nga gjumi. Jo, Dhe të them mami shkolla. Unë zgjoj ty nga gjumi. Jo, jo. Ti fle në drek, ti fle në darkë. Jo, jo, ti dje doje të më hidhje një lidhëse mua. I the Aldos dali marrim lidhëse nga atletet dhe të tha nuk funksionoi. Nuk flej unë. More vesh, unë rri shtrirë. Kuptove? E kuptoj, e kuptoj sa i Kuptove, kuptova thuaj. E kuptoj se sa, e kuptoj se sa jerm je. E kuptoj se sa jerm je. Nuk jam jerm, jo, jo, e bëre dje. Jo, e bëre dje, mor, je kaq kalama, sa luan me lidhëse atletesh, mor burri i dheut. Në krevat, ça turp të kem, mo. Po je i regjistruar, mo. Ti po gërhisje dhe unë të hodha, unë të hodha atë mikrofonit dhe të thash, o Joz, rri mo rehat të thash. Dhe të tha Aldo nuk funksionoi. Jo, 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 funksionoi, shishi se mashtruesi. Aj, Funksionoi tha. Ec more, ec. Ec të keqen. Ec me këto që bën, mo sikur je në klasë të 7. O xhaxhi, mos fol kur për gjuhë. O xhaxhi. Unë të dëgjoj ty? Është shprehje. Po dëgjoj pra tani, se ti po thu si të dëgjoj unë ty, unë të dërgova. Ti je kalamani im, mor burri dheut. Po çfarë kalamani? Ti je kalamani im, dëgjoj unë ty. Dëgjoj unë ty dal me zarë Dëgjoj unë ty të tallem me tre. Ti je vejan. Vejan, e di ç'do të thotë të ketë vdekur gruaja. Ehe, sa ke lënë ti kështu. Vejan do thotë të ketë vdekur gruaja. Me këtë lloj sjellje që tregon me këtë vajzë, Çfarë nuk tregon? Vejan do thotë ketë vdekur gruaja. A more vesh çfarë po them? Ti, shembullin që Vejan do thotë ketë vdekur gruaja. Ti jep shembullin Do e mbledhësh gojën mo. Më të keq. Vejan do thotë ketë vdekur gruaja. Ti mbledh veten. Në rregull. Ja mos bëj a a a, se s'ta ngel gjatë jetë veç. Më the dhe Vejan. Në rregull. Në rregull. Më the dhe Vejan. Në.